Unë? Po. A menon alo? Unë e shoh këto krye inskenusin e krejt bllokadave në këtë vend. Çka të thonë? Aha. Unë po them cilat veprime do duhej t'i ndiqte po kjo opozitë e Qa ka me bo opozita indolente. shpejt? Opozita në tre ora mbyll shitoren, shkon në villa atje, palohet, nuk i ploros kostumet e saj për Jo, gjimu. s'palohet, po knoqet. Dhe a kupton a e kupton një situatë të pa qenë Kurti po e kthen në situatë të qenë politikisht për vete. Dhe unë po habitem, unë këtë PDK të sotme kom fillu mos me njoft. Nuk ka kjo PDK Po, deloshe, ti e din. Më, po, deloshe, ti e din. dëgjëm. Po nuk mund të rri ne, neutrale si OKB-ja kundrejt situatës. Duhet marrë veprime politikisht. Ti e din që LDK-ja me vdekjen e presidentit Rugova, Shiko. liderit historik të saj, është detonizu, ka shku veç të ra. Kushtrim fal, Ata mu- praktikisht fal, mu për PDK-ja to- ka krejt leadershipin E ka thujse. ngrit njerë Vjosa Osmani, Është pa. problem, E ka nuk ngrit kthehen. se Vjosa.